Kryeministri Serb Ivica Dačić deklaroi se është i gatshëm që për çështjen e Kosovës të bisedojë me kryeministrin Hashim Thaçi. Nuk e kam problem të ulem në tryezë me çdo kënd dhe të bisedoj, deklaroi Dačić për gazetën serbe Večernji Novosti. Ai shtoi se me Thaçin ishte ulur në të njëjtën tryezë në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Dačić theksoi se kjo nuk do të thotë se pranon pavarësinë e Kosovës, por se për të kryesuar dialogun nuk ka asnjë lloj problemi. Dialogu i paraemëruar politik mes Kosovës dhe Serbisë pritet të zhvillohet në nivel kryeministrash. Pasi presidenti serb Tomislav Nikolić paralajmëroi se nuk do të përfshihet në këtë proces, zyrtarë të largë të institucioneve të Kosovës kanë pohuar se jashtë dialogu do të mbetet edhe presidenti Atifete Jahjaga. Presidentja nuk do të përfshihet në asnjë mënyrë në dialog dhe nuk do të jetë as pjesë e ekipit koordinues, ka deklaruar një zyrtar. Sipas tij, qëndrimi i presidentes jashtë këtij procesi është sugjeruar edhe nga një pjesë e faktorit ndërkombëtar. Rrjedhimisht, nëse delegacioni serb do të kryesohet nga kryeministri Ivica Dačić, atëherë edhe ekipi kosovar negociator pritet të udhëqet nga kryeministri Hashim Thaçi.